حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بريتما أفت الله. أتفالن دروي. أتهم أضروي. برتفالن ذهزروي. كريتية تنتون. أفتما تي. E ja dedikojmë dhe e përkushtojmë. Kërkojmë dhe synojmë knatësin, razin, dashurin, respektin, e të madhët Allah. Mundohemi të ikim sa ma larkë, e të shmangemi, hidhërimi ti, edhe çdo vepre, fjallë, sielje, që ajin nuk e dërë. Pastaj që im selam, me të dashërit, me të ëmblit, me të shtrajtit, me të mirit, me të ndërshmit, me bujarit, e me fesnikot, Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem. Të ndërruar vëllezër dhe motra musliman, mirë se erdhët, në takimin e radhës. Takim kë që mundohemi në përmjet ti, të cekim, të përmendim, disa këshilla, sugjerime, nasihate, që ndoshta kemi dobi prej tyre, në ndihmojnë, në avëzojnë, në sugjerojnë, në këshilojnë, në kujtojnë, rrugën, më të lehtë, për me qeni lumëtun në këtë dënja dhe në ahiret. Zatë njëri, nëse kë i shkret nuk është i lumëtur në dënja, e runa zatë dhe në ahiret, e qka i vini jetë atina? Qka i vini jetë a njërit? La ilaha illallah. Nëse kë njëri, nuk është i lumëtur në dënja të në ahiret. Mundet me qeni lumëtur në dynjatë. Ka plët që duket se janë të lumëtur, duket. Por në ahiret, se mësë jeni lumëtur, prapë që ka e vyjë. Ne mëslimant, e sinojnë e lumëturin këtë dynja, por dhe të në ahiret. Dhe aja ahiretet për neve është më mërë ndësi se sa kja e kësaj dynja, ja Allahu në ruajtë. Pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi wa sallam në këshillon e në tregon për disa njerës të cilët janë banor të gjenetit. Pra, apo dënë të vla dhe të i motër me ditë cilë njeri është në gjenet. Në gjenet ka shumë loje, por i cikë pigamirit disa për i tyri këtë hadithet, disa dikon tjetër e kështë mëra. E me mujtë njëri ju me gjithë vetën dikon. Me thonë, inshallah, një peqë atyne. Inshallah. Ka thonë e i bekuar, sallallahu aleyhi ve sellem, pri banorët të gjenetit janë tri loje. Dhe sultanin muksitin, Mësaddikun, më vafik. Një pushtetar. Pushtetar, ka pushtet. I cili vepran drejt. Drejt, ka parim drejtësin. I cili flet drejt, vepran drejt. Gjykon drejt. O sil njërzve, senet mira, o asel lirim, drejtsin, o ap hakun, o ap të drejten, ata që meritojnë. Më vafëk, indihmuar për të mirë nga anë e Zotë, ja qëllë Zotë e uftë. Me fjallë tjera, njëri pushtetar, i cili është hajrë dhe bereqet për njërzimin. Për ata që ka në vetën e ti, është i mirë me Zotin, lartë në qilë, dhe është i mirë me njerëzit, poshtë në tukë.
Caj person, caj pushtetar, është për gjenet live. A shëfë se si islami, flet edhe për pushtetin. Flet, sepse për i ty në varët jetë e njevzve shumë, me cilu e zëllëm qari, me rëqaf njevzit. Me cilu i miri pëtë njerëzit. E feja në nëzit, që të zgjedhëm të mirë të bina pushtet. E jo arrogantat, e jo bandat, e jo të këqit, por turtit, të meqmit, të mirët me prunë pushtet. E pas ta i këshëllan ata që silë në mirë, ndaj njerëzve, o ju pushtetar. Pas e thëtë alej salatu o selam, o rëgjëllën, rëhimën, rëkikën, lë kulli dhi kurba, o muslim. O rëgjëllën, rëhimën, rëkikën, lë kulli dhi kurba, o muslim. Për pushtetar, e numërit caktuar e njerëzve, por, këtë ka allën tjetër, mujnë me hyë krejt njerëzit. Një njeri rahimon i mëshirëshëm. I mëshirëshëm. I mëshirën njerëzit. I mëshirën të vezilit. I respektën të vjetrit. A i ka mëshirë ndaj të tjerve. A i ka mëshirë edhe ndaj hajvanve, ndaj shtazve. A i ka mëshirë ndaj mbar njerëzimit. Rahimon. Rëkikë. Rëkiku lë kalbë, zemrën e ka të botë, im shërshëm, po zemrën e botë. Zemrën e botë, li kulli dhi kurba vë muslim, ndaj akrabave. Silët mirë, është im shërshëm, e ëmbël, e dashtur. E në veçan ti, ndaj akrabave është i botë. I botë ndaj grusë, i botë ndaj burrit, i botë ndaj vlaut, i botë ndaj prindrëve, i botë ndaj me gjellarve, dajallarve, i butën, daj akrabave. Mirë po, edhe daj muslimanve. Pra ka etik, ahlak, moral. Është njëri ëmbël dhe i dashtëm. Kur, kush nuk dirë me folë keq për ta. Veç mirë. I mirë në familje, i mirë në rrethin familjar ma të gjanë, i mirë edhe me njës. Ty kishë. Kur të shesh, me njerë që të sohesh, se dhe që për ti sharë nuk ka. Mësë të ndihmoft, dëm nuk të banë. Zarar nuk të banë, veç mirë sa të mënet. A i për gjenit live, me emrin Allahu të zëvë e gjelë, për ata muslimani, do të më mduhen maksimum, në maksimum, me ka një mirë. I butë me njerës. Ata në me ka një butë, do të me ka një dhe sabërli që besa. I gjahë, mi falë njerëzit, mi mshiru njerëzit, mi respektu njerëzit, dhe kështu mëra. Dhe treta, u afifon, u të afifon, dhu ijal, një njeri i cili është halleg, nuk ka i dare, o fukara, por ka nevoj, sepse ka dhe femi dhu ijal, ka familje, mirë po, nga modestia tina, nuk ankohet, nuk e shtrin dorën me ly. Me që dorën am diqka të se kam nevoj, ose me shdë njëri që rrim, janisë më anku. Janisë ankohet, dhe të nashtë të këmëm diqka. I ligë është e njëri. E i mirë është e që li pështetet Allahot. I mërë se bepet, por zotin nuk tërë, pështetet zotit. Ndashtë Allahu me qoqen të bareke o ta'ala. Bërë sabër, sabër, sabër. Dere sa Allahu të qilë u të bareke o ta'ala. Allahu në bëftë pre gjenit live i Arab e lalimi. E në rrëpi për karalokët dhe shdove për të keqe e mendje madhësise, zullumit e padrejtësise tjirë në bëftë të ambel të mirë. Të dashtur, zemër botë, ndaj njerëzve, veçanti ndaj familjes, akrabave, po edhe ndaj mbar njerëzimit. Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin,
هذا الدير تاكيم مرابس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.